Wow, si keni emrin? Aida. Pse pikërisht muzik rock? Rock ku nuk është thjesht si stil, pa është dhe jeta ime, pse e zësti ma. Pse çfarë bën ti një jetë për ta klasifikuar kështu? Më pëlqen shumë rocku dhe këndoj shpesh rock. Ne duam të dëgjojmë. There's no use in crying, all my tears won't dry my pain. Free me from your sorrow, I can't grieve you again. I watched you lay yourself down. Mua më duk të pak të na jo që farë ndëgjova, sikur ti me zi po këndoje, edhe po jepje frymën e fundit, ndërsa po këndoje, të them të drejtën. Ndaj, nuk është se më pëlqeu performanca. Me këtë stil dark, mua më duk sigur kishe dal nga nëj film horror. Shpresoja shumë, kishe pak më shumë zë, sepse je... Po isha disi e ngjyrë. Je me dërtet interesante në lukun tëndë. Prap si prap, unë jam pozitiv në ajte, sepse je shumë ndryshe nga tjerët. Nga unë sot ke një jo? Jo, edhe nga unë. Dhe me shpresën që mund të zjesh edhe më shumë, po t'jap një po sot. Faleminderit. Një jo të lodhur.